20 me mai goditja aty, super e sakt, portieri në anën tjetër, topi në tjetër, 1-0 për Lirin. Tani Astrid Fazliu do godas, tifozeria Prizriu apo Drilon Odaj. Vjen goditja, jashtë është, festojnë Prizrenazit. 1-0 pas penaltive të pa. Tifozeri të til, Marko Jovanovski. Vjen goditja Jovanovski. Jova Supernovski, çfar pritje e ti. Njërë tjetër e shohim, kupton krahun pret goditjen dhe njërën prej këmbe kishte brenda vijës, gjithçka në rregull me pritjen e ti. Betim të qetësi më shumë se kur nga Haxhi Musa. Goditja aty pret Odaj, e pabesueshme të nderuar shikues. Ardit Topalaj i radhës që do gjuaj për Prizrenazit. Topalaj me goditjen, perfekte, 2-0 Liria. Godas i radhës tek Ferizaj. Ti është në një pozit fatale, vjen goditja ota, i jashtëzakonshëm. Përmes Dardan Jasharit, nisë Dardan Jashari, goditja aty Liria, rikthehet në Super League Prizreni. Arrin të jetë pjesë e elitës o futbolit kosovar me 12 lojtar, 11 në fush dhe arpa gjik.